Bora dhe Donaldi u takuan pas natës finale në zyrat e Top Channel, takimi zgjati 20 minuta. Publikohen detajet të reja për dyshen. Tre këngë që i krijuar në muaj të fundit mes moderatores Bora Zemani, këngëtares kosovare Beatrix Ramosaj dhe aktorit Donald Veshaj, ishte një ndër temat më të përfolura dhe të komentuara në mediat roz dhe në rrjetet sociale. Vetëm pak ditë pas finales së madhe të Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke u thirrur në burime të sigurta, është thënë se pasi ka dalë Donaldi nga Big Brother në zyrat e Top Channel, është takuar me Borën. Biseda ka qenë private dhe ka zgjatur rreth 20 minuta. Edhe momenti kur ka dalë, Bora ka qenë shumë e zymt, teksa Donaldi është larguar me Romeo dhe disa miqë të tij. Beatrixa ishte larguar me Albanin. Të nesërme, pas finales, çifti Donald Trixa i dhan fund lidhjes së tyre, ku kjo e fundit përmes një postimi në rrjetet sociale Instagram, e thumboi aktorin dhe e fshiu nga lista e ndjekësve. Kjo u rezultua sikur ata të dy kishin biseduar dhe Donaldi mori vendimin për të ndarë nga Trixa.